Kjo është një prej temave të cilën njerëzit nuk e duan. Për kujtimi i vdekjes ta rregullon jetën. Askush nuk ka vdek herët. Herët nuk vdes askush. Ka vdek filani në moshën 30 vjeçare. Ti ku je? Ka vdek filani në moshën 40 vjeçare. Ti ku je? Fillo falu. Dhe përkujtoje vdekjen. Edhe në varrim nuk të kujtohet vdekja, edhe në varrim nuk të kujtohet ahireti. Sa përgatitesh për të takuar Allahun Azza wa Jall. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد Falënderimi i takon Allahut subhanahu wa ta'ala, atë falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet dhe selamet tona ja dërgojmë dashurit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre që e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të nderuar, nuk ka dyshim se një ditë do t'i vjen fundi çdo gjëje. Nuk ka dyshim se një ditë çdo krijesë do t'i dorëzon shpirtin Allahut Azza wa Jall. Nuk ka dyshim se një ditë do të përfundon kjo dunja dhe do të ndodhet dhe do të bëhet kiameti. Mirë po e kemi parasysh dhe kemi përmendur shenjat e mëdha të kiametit që na bajnë të kuptojmë se kiameti nuk bëhet derisa të shfaqen, derisa të paraqiten 10 shenja të mëdha të kiametit. E pas këtyre shenjave, pasi që njeriu të kupton dhe të di që kiameti nuk bëhet derisa të ndodhin gjithë ato gjëra, ka mundësi që dikush prej nesh të mendon se kiameti është larg, kiameti qenë ka pas një kohë tepër të gjatë, ne nuk do të arrim kiametin, ndërsa vetëm Allahu Azza wa Jall e di atë që ne do të arrim dhe atë që ne nuk do të arrim. Mirë po një gjë është e sigurt për të gjithë, nëse nuk e arrim kiametin e madh ku është fundi i çdo gjëje, sigurisht dhe pa asnjë lloj dyshimi se cili prej nesh do të arrin kiametin e vogël. Cili është kiameti i vogël? Vdekja e njeriut është kiameti i vogël. Fundi, shkatrimi i çdo gjëje është kiameti i madh. Kiameti i vogël do të ndodh për secilin. Vdekjes nuk do t'i ik askush, ashtu siç tha Allahu Azza wa Jall, kullu nafsin dha'iqatul maut. Çdo nefs, çdo shpirt, çdo njeri do ta shijon vdekjen, do t'i dorëzon shpirtin Allahut Azza wa Jall. Gjithashtu tha Allahu Azza wa Jall, قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. Thua ju atyre, vdekja nga e cila ju po ikni, ajo do t'ju takon juve. Sa do që njeriu ik nga vdekja dhe nuk e dëshiron vdekjen,
vdekja është edhe më afër ti. Sa do që njeriu largohet, vdekja vetëm se afrohet. Njeriu vdekjes nuk i ik. Çka nën kupton një gjë e tillë? Çka duhet të themi pas këtyre fjalëve? Që ne do të vdesim? Jo, ne të gjithë e dim që do të vdesim. Edhe ata që janë musliman, mirë po, edhe ata që nuk janë musliman fare, të gjithë e din që do të vdesin. Mirë po, ku është dallimi? Ai i cili është musliman, ai i cili beson në Allahun, ai i cili beson në ringjalljen, ai i cili beson që ka xhennet, ai i cili beson që ka xhehenem, ai përgatitet për një ditë që të del para Allahut Azza wa Jall. Vdekja do të vije, do t'i vije secilit, në cilën kohë, në cilën moshë, vetëm Allahu e di kur e ka caktuar. I shohim rastet e përditshme, të një pas njëshme, ka vdek filani, pastaj ka vdek filani, pastaj ka vdek filani, dhe gati nuk kalon as një ditë përveç se ne dëgjojmë që ka vdek dikush, qoftë i vjetër apo i ri, qoftë i sëmur apo i shëndosh, qoftë me ndonjë sebeb apo pa sebeb fare, i ka ardhur exheli. Askush nuk ka vdek herët. Herët nuk vdes askush. Dhe vonë nuk vdes askush, se cili vdes me exhelin e ti. Idha jaa ajaluhum, kur t'ju vjen atyre exheli, nuk vonohet dhe nuk shpejtohet, vjen exheli në kohën që e ka caktuar Allahu Azza wa Jall. Mirë po, sa më afër kiametit, që ne vetëm se jemi afër kiametit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na lajmëroi që do të shtohen, do të jenë prezente vdekjet e papritura, në kohën që njeriu nuk e pret që ka vdek filani ka vdek, në kohën që njeriu mendon dhe ban plane pas 10 viteve apo pas 20 viteve, ndoshta në atë kohë dhe në atë moshë ja dorëzon shpirtin Allahut Azza wa Jall. Dëgjojmë, shohim, lexojmë për çdo ditë, për cilëlim të afërmit tan, të dashurit tan, njerëzit e popullit tan, për çdo ditë për cilëlim. Mirë po, pas këtyre përcjelljeve, pas këtyre vdekjeve, pas këtyre lajmeve, secili prej nesh a merr ndonjë mesazh, a merr ndonjë mësim? Ka vdek filani në moshën 30 vjeçare, ti ku je? Ka vdek filani në moshën 40 vjeçare, ti ku je? Në moshën 50 vjeçare, ti kur i dëgjon ato lajme dhe kur i sheh dhe kur i përcjell ata që ja kanë dorëzuar shpirtin Allahut Azza wa Jall, ti ku je me vetveten? Ti ku je me imanin? Ti ku je ndaj Allahut Azza wa Jall? Dhe pas gjitha atyre lajmeve dhe mesazheve, sa përgatitesh për ta takuar Allahun Azza wa Jall? Kjo është një prej temave të cilën njerëzit nuk e duan. Kjo është prej temave që njerëzit nuk dëshirojnë ta dëgjojnë. Mirë po, vdekja, për kujtimi i vdekjes, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, "Ekthiru, shtojeni sa më shumë për kujtimin e vdekjes." Disa prej njerëzve mendojnë që për kujtimi i vdekjes ta prish lumturinë, ta prish gëzimin, ta prish disponimin, ta prish harmoninë. Jo, për kujtimi i vdekjes ta rregullon jetën. Ai i cili e përkujton vdekjen, ai e di që në dunja nuk është për gjithmonë. Në momentin që dëshiron t'i ban gjunah Allahut Azza wa Jall, e përkujton vdekjen, ndalet. Ai i cili e përkujton vdekjen, e rregullon jetën e tij. Hin në kazino, para se të hin në kazino e përkujton vdekjen dhe mendon, llogarit, me ma marë Allahu shpirtin duke qenë une në kazino, si do t'i dalë Allahut për para? Dhe tërhiqet nuk hin. Niset për në zina me një të pandershme dhe përkujton vdekjen dhe llogarit, nëse Allahu ma merë shpirtin duke qenë në zina, si do t'i dalë Allahut për para?
i vije në tavolin gota alkoolit dhe ky e mendon vdekjen, llogarit, nëse Allahu ma merr shpirtin me gotën e alkoolit në dorë, si do t'i dal Allahut përpara? Dhe në momentin që njeriu e përkujton vdekjen, kjo i rregullon atij jetën, e largon, e ndalon prej shumë harameve, prej shumë gabimeve, prej shumë gjunaheve dhe njëkohësisht e nxit atë në ibadete, në punë të mira. E nxit ai cili nuk falet, të fillon të falet nga se ka mundësi që 1 ditë, 2 ditë, 3 ditë dhe t'ia dorëzon shpirtin Allahut Azza wa Jall. Njeriu habitet, njeriu çuditet. Çfarë guximi ka një njeri i cili beson në ahiret dhe beson që ka xhennet dhe xhehenem dhe nuk falet. Njeriu habitet, nuk është në gjendje ta kupton çfarë guximi është ky. Çfarë guximi është guximi atij njeriu i cili nuk falet dhe i thot Allahut 5 herë në ditë jo dhe e di që ka mundësi sot të jetë dita e fundit e tij. Si do t'i del Allahut përpara? Me çfarë përgjigje dhe me çfarë arsye dhe çka do t'i thot njeriu Allahut Azza wa Jall në momentin që do të merret në pyetje? Çfarë guximi është ky? Ky është guxim i rrezikshëm. Ai i cili nuk falet është i rrezikuar. Allahu jep jetë, Allahu jep kohë, Allahu jep ditë, Allahu jep momente që të fillon të falet. Fillo falu dhe përkujtoje vdekjen. Mos e le akshamin, nga se ka mundësi që nuk e mbrin Yacin. Mos e le Yacin, nga se ka mundësi që nuk e mbrin sabahun. A nuk ishe raste tjera? A nuk ishe që njerëzit po vdesin për çdo ditë? A nuk e shet që ne po ju përcjellim të dashurit për çdo ditë dhe ti ende ban plane pas 10 viteve apo 20 viteve? Llogarit nëse sot është dita jote e fundit. Llogarit nëse nesër është dita jote e fundit dhe ti ende pas namazit të xumas në ikindi i thu jo Allahut dhe në akşam i thu jo Allahut dhe në Yaci i thu jo Allahut dhe ndoshta ajo mbrëmje është mbrëmja e fundit e jetës tënde. Kujtimi i vdekjes i rregullon njeriu jetën, i nxit, i shton atij punët e mira dhe e largon atë nga punët e këqija. E është fatkeqësi kur gjitha gjërat ndodhin dhe ne për çdo ditë dëgjojmë dhe ne për çdo ditë lexojmë dhe në sa raste në vendet tona falim namaz të xhenazes dhe në sa raste i përcjellim njerëzit në vareza dhe ndoshta nuk ndikohemi fare. Dhe kjo është fatkeqësi. Ka razvdekje si kur nuk ka ndodhur asgjë. Falet namazi i xhenazes është një mënyrë formale, nuk ka ndodhur asgjë. Shkoj njerëzit në vareza, grupe, me shoqërie, me familjar, ai i cili ka dhimbje, ai ka mërzi, të tjerët bëjnë muhabete të thjeshta normale, si kur nuk ka ndodhur asgjë dhe shkojmë në vareza së bashku dhe e lëshojmë një njeri në dhe. E shohim që ka vdek, e mbulojmë me dhe, e përcjellim për në botën tjetër dhe në sa raste i sheh njerëzit në varrim. Subhanallah, edhe në varrim nuk të kujtohet vdekja, edhe në varrim nuk të kujtohet ahireti, edhe në varrim gjen kohë për humor, habitesh, kur i sheh disa njerëz të cilët në varrim kanë kohë për humor, kanë kohë për tallje. Dhe kjo nuk është respekt së pari ndaj atij familjarit të cilit i ka vdek baba, i ka vdek nana, i ka vdek vëllau, e kështu me radhë. Ai ka razvdekje dhe ti qeshesh. Është turp të qeshesh në varrim. Mirë, po i sheh njerëzit që si kur zemrat janë të vdekura, si kur nuk ndodh asgjë dhe ne e përcjellim dikand, është një traditë, është një adet, është një gjë e thjeshtë dhe kthehemi pastaj me të njëjtin disponim dhe me të njëjtin humor, duke harruar që së pari për vetveten ta kujtojmë edhe vdekjen tonë. Edhe neve do të na vjen momenti që do të na lëshojnë në dhe. Edhe neve do të na vjen momenti që do të na mbulojnë me dhe. Nuk ka humor në varrim, nuk ka humor në të pame, nuk ka gëzime, disponime, ceremonia në raste që ne së paku në ato raste
duhet ta përkujtojmë vetveten, e besimtari i mirë e përkujton vdekjen çdo herë në jetën e tij dhe e di që çdo ditë apo çdo natë mund të jetë fundi i tij. Përgatitet me ibadet ndaj Allahut Azza wa Jall, me namaz, me Kur'an, me dhikr, me dua, me punë të mira, me respektim familjar, me respektim të prindërve, me sjellje të mirë ndaj të tjerëve, me çdo të mirë që e kënaq Allahun Azza wa Jall. Largohet nga çdo e keqe që e hidhron Allahun Azza wa Jall, me shpresë që në ditën e gjykimit Allahu Azza wa Jall ta mëshiron dhe ta shpërblen me shpërblimet e tij. Ne lutim Allahun Azza wa Jall, Allahu të na mundson të jetojmë me iman dhe të vdesim me iman dhe të adorëzojmë shpirtin Allahut me la ilaha illa Allah. Lutim Allahun Azza wa Jall, Allahu të na mundson që të adorëzojmë shpirtin ashtu si Allahu është i kënaqur, e të dalim para Allahut faqebardh. Lutim Allahun Azza wa Jall, musliman kudo që janë Allahu t'i ndihmon, gjendjen e tyre Allahu ta lehtëson, të varfërit tanë Allahu t'i pasuron, të sëmurët tanë Allahu t'i shëron, të vdekurit tanë Allahu t'i mëshiron. Lutim Allahun Azza wa Jall, nga dënimi i tij të na shpëton, në Jannatul Firdaus të na bashkon. Amin. Walhamdulillahi Rabbil alamin. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.